Përshëndetje, mirë se vini në shtëpinë tonë si çdo ditë plot dashuri. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur dhe urojmë që të kaloni një ditë sa më të këndshme me Anjezën, me Florin dhe me një shef që do të jetë patjetër këtu në studion tonë. Të rejat më të fundit të kuzhinës, të teoritë më praktike që lindin çdo ditë e më shumë, të gjitha keni mundësi të stimonsoni vetëm në shtëpinë tonë. Sot do të flasim për një produkt i cili është shumë i shijshëm. Nuk e di Anjeza pse ndihem i kompleksuar kur bëhet fjalë për produktet e tilla. Domethënë gjithmonë, edhe kur kishim temën e preshit, edhe kur kemi këtë temën sot, nuk e di pse ndiej një lloj kompleksi. Megjithatë, sot do të flasim për sucukun, i cili është një prodhim nga më të mirët dhe ne i duhet jemi krenar që Kosova është një nga vendet më të mira në Ballkan për prodhimin e tij. Tani me që jemi në kryeqytet edhe në Shqipëri, do të mësojmë sot shumë receta që kanë të bëjnë me sucukun, mënyra se si prodhohet sucuku, por edhe se si ta përfshijmë atë në sa më shumë pjata në familjet tona. Në fakt, për të vërtetën, sucuku është po aq i vjetër sa njerëzimi, duke qenë se është përmendur që 10.000 vjet përpara në Odisen e Homerit. Pra imagjinoni pak se sa vite ka që ekziston si produkt dhe për të vërtetën ka evoluar me kalimin e kohës dhe gjithmonë është përsosur. Megjithatë, për këto dhe të tjera detaje, po, do të keni mundësinë të zbuloni gjatë emisionit të ditës së sotme. Fillimisht ndalemi pak tek historiku e më pas gatuajmë së bashku pjata të ngrohta, të nxehta që i shkojnë më së miri sucukut. Prodhimi i salamit dhe i salçiçeve, ku bën pjesë edhe sucuku, ka filluar mbi 2000 vjet më parë. Ky produkt përmendet për herë të parë në një shfaqje të Greqisë së lashtë, të quajtur Orea ose sandwich, shkruar rreth 500 vite para Krishtit. Këto lloj ushqimesh ishin edhe të preferuarat e romakëve. Gjatë sundimit të perandorit Neron, salami dhe sucuku ishin ndër ushqimet kryesore që shoqëronin festivalet e ndryshme që zhvilloheshin aso kohe. Në fillim të shekullit të 10, gjatë perandorisë bizantine, Leo i 6 i Urti nxori jashtë ligjit prodhimet e salçiçeve pas denoncimeve të disa rasteve të helmimit. Ky mund të jetë edhe ligji më i vjetër për sigurinë ushqimore në botë. Fjala moderne salçiçe i ka rënjët e saj në një fjalë të vjetër latine, salsus, që do të thotë i kripur. Ky term është përdorur ndoshta për të përshkruar çdo lloj mishi të kripur ku bën pjesë edhe sucuku. Këto lloj salamërash të lashtësisë kryesisht shërbenin si ushqim për dimër. Ndërkohë që ky ushqim bëhej gjithmonë më popullor, edhe teknikat e prodhimit u përmirësuan në vende të ndryshme të botës. Kështu filluan të zhvilloheshin edhe receta të ndryshme tradicionale në zonat përkatëse. Sucuku apo salçiçet, siç i njohim ne sot, janë rezultati i zbulimit të erëzave të reja, të cilat ndihmuan në përmirësimin e shijes, aromës dhe ruajtjes sa më të mirë të mishit. Vende të ndryshme filluan të prodhonin llojet e tyre të veçanta, të freskta apo të thata të salamit. Ndryshimi mes këtyre llojeve varej më së shumti nga lista e përbërësve që mund të gjendej në atë vend ose klima e atij vendi. Në Evropën veriore dhe rajonet të tjera me klimë të ftohtë, prodhuesit ishin në gjendje të mbanin sucuk të freskët. Rajonet më të ngrota në jug të Evropës zhvillonin sucuk të thatë, të cilat nuk kishin nevojë për ngrirje. Sucuku mund të bëhet me mishin e çdo lloj kafshe, por tradicionalisht është mishi i lopës dhe i viçit ai që mbizotëron. Sasia e ndyrës që gjendet në një sucuk të veçantë varet edhe nga lloji i mishit me të cilin është përgatitur. Përqindja e yndyrës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është e kufizuar ligjërisht në një maksimum prej 30%, 35% ose 50% në varësi të stilit të salamit që prodhohet. Në vendet e Ballkanit, Kosova është një ndër shtetet me traditën më të lashtë të prodhimit të sucukut. Kemi mbritur kështu në studio, keni ndjekur historikun shumë të veçantë të sucukut. Megjithatë, se si përdoret ai në receta të ndryshme, atë do ta mësojmë vetëm tani, duke qenë se kemi ftuar në studio shefin më të mirë për sa i përket brezit të tij, siç është Kevjan Shef. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjetur. Mirë se erdhët. Tani, sucuku i Kosovës sa përdoret në restorantet shqiptare, duke qenë se ju punoni në restorant?
Përdoret, përdoret shumë, kërkohet gjithandej, zakonisht antipasta, të këto mikset e djathrave, shumë mirë, do me thëmë. Dhe kam përshtypjen kryesisht gjatë sezonit të dimrit? Po, gjatë sezonit të dimrit, më të bëjmë në zgarë, më të amashtu si qështë, më të gatojmë. Në fakt, hynë pak të egzajerete, sepse si i til ka lindur edhe sujuku, që ofshin edhe ato salqicet apo salamra, duke qenë se gjithmoni është dashur që t'i ruajnë produkte për një kohë më të gjatë, dhe kështu ka lindur ky si produkt. Por, për të quajtur sujuku, pse duhet ta meritoj këtë emër, pse jo një salqice, pse jo salam? Ndoshta nga mënyra se si ai përpunohet, do të thonë, nga mishi i viçi, nga erëza të ndryshme. Dhe që tjetë sujuk, me sa di unë duhet që tjetë pa tjetër duhet jetë pikant, edhe duhet jetë i thatë, duhet këtë kaluar një proces tharje, po pse jo edhe ty mosje. Tani, tek sujuku, është mirë që ne gjithmonë të japim një skuqe, një tiganisje, të kalujem në zgar, apo të hame edhe ashtu? është shumë mirë dhe me të japësht një skuqe në zgar, por edhe këshumë mund të ashtë. Që të lëshoj atë dyrën e vetë. Në fakt, forma më klasike për të gatuar atë, si që bën zgara, nuk e bën në asnjë lloj produkti tjetër. Megjithatë, kur s'ke pulën, do ashtë sorën, i themi ne, kështu që sot e provojmë të gatuajmë në receta të ndryshme. Çfarë do bëjmë për recetë parë këtë? Atë receta e parë do jetë një tip sallate e kombinuar me perime, më tepër si një mëngjes, le të themi. Po një mëngjes goxha i mirë. Bukur. Çfarë do na duhet për këtë recetë? Atë për këtë recetë do na duhen pomodorini, specie shil, ketçap, salcë soje, është selinoja, hurdhra, qepa dhe speci djegës. Të gjitha këto do të kombinohen së bashku. Po. Do të hajnë ashtu të freskëta, se një alternativë është dhe për të ngrënë ashtu ato speci, domatja, selinoja dhe qepa. Po, shumë mirë do ishte një tip antipaste, por këto do kalojnë në një skuqe, të gjitha bashku. Në fakt, nisur dhe nga produktet që vjen, duket një sallatë shumë fshati, domethënë shumë tokë ka brenda. Një tradicionale. Shumë tradicionale. Po. Mirë, jam shumë kurioz ta di se si do të jetë kjo recetë dhe për ta provuar ndoshta do ishte gjëja fantastike këtë mëngjes. Fillojmë. Tani, aq larg ka shkuar kuzhina sa ne kombinojmë sujukun me soje. Zakonisht sojen e përdorim për të shoqëruar ato sushi dhe ato produktet krudo të detit, sepse jo ndoshta edhe deri tek pula, te mishi i viçit, edhe te gici, po deri tek pula maksimumi shkon përdorimi i sojes e tani po e përdorim tek sujuku. Në fakt në kuzhinë kurrë mos thuaj kurrë, sepse ja, s'po na shohin. Kemi parë dhe më keq. Megjithatë, sujuku njëzë që të quante një sujuku do në bërë pa tjetër me mish lope ose me mish vici. Pa. Por, kurëzitetit... Mirë dëshën të shpatula, pjesa me shishme. Po, shkull, do më të në shumë, muskull. Gjeja me qudishme që lezova ishte se në Kazakistan, sujukën e bënin me mish kali, kështë rrasë që e bënin dhe me mish gomarice. Me gjitha të pelgu që e përdorë më shumë djeshtë Balkani, është Lindja e Mesme dhe Azia Qëndrorë, le themi. Besoj që duhet kemi shumë kujdes tek sasia e e sujukut që marim, sepse është vërtet e rënde, sepse ka kalorik shumë. Ka yndyrë brënda, ndërkohë që një të mirë e bën sujukun. Nëse hani një fetë sujuk, do të pini ujë gjatë gjithë ditës, sepse jo ndez nga erëzat e shumëta që ka në brëndësi. Tani kjo është pamja më e dashur me një birë. Imagjino të ta bënim dhe me pak grosha të sujukun kështu në sin form pastër maje. Me fasule plaqi, sidomos në një tavë dhe. Pak tavër disur kështu ose në furrë, siç po thua ti njëza, do ishte gjëja. Ja, ne flasim edhe unë lëngjet. Tani, në Tigan, pak vaj ulliri dhe qepën e prerë. Po, do të ka përdisi fillimisht qepën, sa të kryo një zbutje. Dhe më pas do të hedhim përbërësit e tjerë. Tani, ketçapin, do të hedhësh dhe atë në Tigan. E di që shkon shumë që në vënd të salcës ndo njerë, ose salcën të kombinujmë së bashku me ketçapin në momentin që gatuajmë, sepse merë një shije tjetër. Për në kundryshon salcën nga ketçapin? Nuk do t'jem praktikisht e njëtë e gjë, apo kam përshtime që ketçapi ka më shumë erza dhe ka një loj përpunimi tjetër. Me gjitha të dyja mbeten të shishme, nuk e di nëse gjellët që përdorim salcë mund të bëhen me ketçap ose jo. Një kombinim besoj i salcës dhe pak një maj luge ketçap i jep një shije tjetër. Sepse në shumë raste për shumë në restorant, se zakonisht ka dhe restorant dhe i se përdorin, kur kërkon ketçap të sjellin salcë të kuqe, me idenë që mund dhe ta zvëndsoj. Me gjitha të... Po, por nuk është e një, nuk është ajo, ta mama jo shia që duhe. Se ketçapi vjen edhe pak më ëmbël, ka dhe pak ëmbël si... Po, dhe ka një linë tjetër nga salcë, është më i trashë. Kështë ne shpesher kur gatuajmi, hedhim pak salcës sheqer, nëse kemi ketçapin, hedhim pak ketçap. Tani do të na duhet qërëm edhe hudrat, po të vëti një vjen. Po, një thelpi hudrë, dhe që në dhe presim dhe të askuqim së bashku me qepën. Kjo është dhe pjata e parë.
një pjatë në fakt që nuk na kishte shkuar mendja që mund të kombinoje, sepse zakonisht kur bëhet fjalë për sucuku, ne mendojmë ato pjatat e rënda. Mund të shkojë sucuku ashtu siç hani më përpara sallami me makarona të bardha, makarona të bëra më vete, me orizin, me pilafin, shkon shumë. Nuk e di pse. Domethënë shkon në të gjitha format që ne shoqërojmë salçiçet apo sallamrat, edhe në mëngjes me vezën, me petulla, me djathë të bardhë, me domate. Një recet kryevepër. Një perfekt. Po nuk e di pse gjithmonë Kosova ka qenë shumë herë përpara neshme, si me, si nga prodhimi, po si edhe nga le të themi vula që i ka vënë sucukut. Siç është ai sucuku i Gjakovës, i cili mban le të themi një lloj rekordi për nga e shishmja. Nuk e di në Tiranë a njeza prodhohet, a ka kompani që e bën. Jo, më duket se jo. Sepse që të bësh një sucuk të mirë duhet i rish te koka. Domethënë duhet ta bësh në formën më të mirë artizanale të mundshme. Nuk mendoj që një sucuk i mirë mund të bëhet. Duhet shumë eksperiencë në kuzhinë industriale. Mirë është të jetë në formën e vet artizanale që të ketë dhe atë shijen e mirë. Megjithatë, sugjerojmë që të mos hani shumë sucuk pasi është vërtet shumë kalorik. Unë sa herë shkoj të paktën në Prishtinë, më merr, jo më merr malli, po e ha me ëndje një, le të themi një buk me sanduiç, një buk me sucuk në formë sanduiçi. Dhe kushdo që është në Prishtinë, momenti i parë që ty të vjen ti kërkosh diçka, më sill një sucuk nga Kosova. Edhe pastërmane bëjnë shumë mirë. Edhe pastërmane. Kanë ca gjëra. Edhe këtu domethënë ka sucuk, por nuk është nuk ka ai fare, domethënë nuk ka krahasim atë që bëhet atje, është shumë i mirë ai. Pa marr një copë se po flasim po s'po e. Ja, të presim një fec. Ja ta provojmë. Mere Florin. Faleminderit Anjeza. Më tepër ti mbaj erë për të parë se çfarë ka brenda, sepse po lexoja dhe shikoja, dëgjoja gjëra të çuditshme në përmbajtje të sucukut. Paktën për nga recetat botërore, nuk e di se si është ky i Gjakovës ose i Pejës. Ky është i Pejës. Nga Peja e ka sjellë gazetari Ylli. Thoshte që përmban specin djegës, po. Në varësi të qyteteve ose atyre që e prodhojnë, mund të jetë shumë djegës ose më pak djegës. Shumë djegës që janë ka ky. Përmban dhe kumin. Specin edhe farat. Farat. Kumin, fenugrek, thoshte, hudhër, sigurisht këto kripe piper nuk diskutojnë. Te kumini dhe fenugreku jemi shumë mirë me këto dy lloje erëza se na bën shumë mirë. Me gjitha ato që nga shumë i shishëm, ky është i prezerni dhe që nga fantastik. Na falin që po ham në syrin tuaj, po. Të presim sa të skuqet qepa dhe kur do ta hedhim sucukun në tigan? Tani bëhet momenti i tani. Sucuku. Dhe imagjino se sa shumë shije i jep sucuku qepës në momentin që ka kaluar në tigan, se do të lëshoj edhe sucuku atë yndyrën e vet, kombinimin me erza, me mishin, me pjesën e djamit, që do të jetë një pjatë vërtet dimrore shumë e shijshme. Sugjerojmë që këtë pjatë ta ham në drek, që të kemi mundësinë që ta tresim atë sa më shpejt. Mirë të kemi kohë edhe në mëngjes, të jepim më shumë kohë stomakut. Mëngjes është super. Megjithatë vdes si bollshëm me vdes. Vdes për këtë lloj shije, njerëza që të lë sucukun më mbrapa, duke qenë se e ke konsumuar edhe të lë atë pikantën në qiell dhe mund të ta lër për një kohë të gjatë nëse ti nuk është goxha pikant, fakt duket edhe nga speci që ai ka brenda. Speci kuq është. Pas ka qelluar një copë e konsumuar me speci. Imagjino të të bjerë kjo çapa në gojë për shkak të specin? Merr malet. Ua, që më kujtua, merë malet. Në mëngjesin e të djelës, ku jemi ndoshta edhe më shumë të ngjeshëm dhe kemi më shumë kohë të realizojmë një mëngjes të mirë dhe të bollshëm, sucuku i kombinuar me vezën, me disa petulla, me djathin e bardhë, me domate, Flori, me specin, me që kemi dhe të specin jeshil. Po nuk e dija njëzë me çfarë mund të shëgjëroj me, si, me pije, si pije me në pije. Mëngjes. Me pije, aha. Dhe nuk pim do të bjerë. Me shumë ujë. Në branch, ndoshta mund të zëvëndsosh me një bjerë. Po ka vende që pinë edhe bjerë që në mëngjes. Kështu që Gjermanët për shumë nuk dhe kishin problem fare të pinin këtë bjerën, ose Austriakët. Nuk dhe kishin fare problem që në mëngjes të pinin një krikull të vogël dhe dhe shionin maksimum. Pa.
Më duket shumë intriguese e gjithë kjo. Ndërkohë që mund ta përdorim këtë dukun edhe në tavat që jemi mësuar të bëjmë, për shembull një tavë në furrë me patate, mund ta përdorim këtë dukun në vend të mishit. Po ka një alternativë e këndshme. Në pizzë. Një fërges do u bënte e mrekullueshme për shembull me me sucuk. Po një fasule pllaqish, fasule kokër madhe. Po ajo në furrë. Për fasule, më më fol më kur jam. Po na e kujtove sërish more se sa e harrua. Tani kjo ke vjen si si quhet tamam tamam. Edhe me thjerza. Do ta quajmë një lloj sallate, po edhe me thjerza. Po, një lloj sallate do ta quajmë. Sallate ngrohtë? Po. Dhe kjo mund ta zvendçoj mishin shumë kollaj në për, po, në përgatitjet, sidomos në këto gatimet që bëjnë mamat në shtëpi. Po. Në momentin që nuk kemi, mund ta shohim si një lloj kombinimi të mundshëm, po, sepse diçka të re, diçka ndryshe, sepse jemi mësuar gjithmonë të kemi atë tavën me mishin e viçit, me mishin e pulës, por mund të përdorim edhe sucukun, ëh. Mund të përdoret gjithashtu edhe për mbushje të ndryshme, që bëjmë speca të mbushur, bëjmë patullëzona të mbushur, mund të mbushim me mishin edhe me çikat. I shtuam dhe selinon. Sucukut, po. Dhe selinoja. Do hedhim dhe pomodorini, dhe më pas do hedhim ketchupin dhe salcën e sojës. Në fund, do t'i lëm pak të zjejnë. Do t'i lëm edhe pak të zjejnë? Po, të zjejnë pak bashkë. Tani të shohim se çfarë kombinimi do t'i jap soja shijes së sucukut. Jam e sigurt që do ta shuaj pak atë. Dhe do të bëhet shumë e mirë. Kjo pjatë të veçantën e vetë ka tek kombinimi që i kemi bërë me ketchupin dhe me sojan. Sepse të gjitha këto kombinime me qepën, me domaten, me specin, me hudrën, ne e bëjmë edhe vetë. Por e veçanta që sjell Kevjani në këtë pjatë është hedhja brenda e sojës dhe e ketchupit. Nuk e di pse duket vetja si në Meksik tani, pa, në Tajland, në një gatim shumë pikant, shumë tradicional i asaj zone, po më duket. Po. Me këto speca dhe prerë kështu trash, ja, edhe me këtë aromën. Do të na çojë dhe më vonë në Meksik Kevjani të do bëj tacos, ha? Po. Do jetë një tacos domethënë me salcë curry dhe me sucuk. Ah, po, më të largoni nga ekrani nëse doni ta mësoni si recetë, sepse Kevjani sot i paska, jo i paska marr masat. Po që nga përgatitur seriozisht. Sot më thon curry është njerëz indian. Po. E cila përdoret shumë andej, por edhe gjërat pikante në Tajland dhe në Meksik përdoren shumë shumë fare. Ama duhet të kemi kujdes. Erzat e ndryshme në Tajland i përdoren shumë fare. Ama kujdes tek curry, nëse keni mundësinë që të gatuani me të në një ambient i cili ndoshta është i hapur në balkon se në shtëpi vjen shumë mirë, madje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shtëpit indiane. Flori? Vjen vetëm me rakerri. Po, dallohen shumë sepse e kuptojnë të gjithë që është lagje ku jetojnë indianët apo shtëpi sepse është përdorur fluri kerrit që ka vërtet aromë të fortë. Nëse shikoni ndonjë anvis me duar të verdha, me siguri ka gatuar me kerri edhe i ka lënë gjurmët. E pashlyeshme. Do vazhdojmë me saçën e sojës. Në kombinime me sojën më bën pak përshtypje, po besoj që është një zgjedhje shumë e mirë. Nëse keni soja në shtëpi, edhe ketchup. Po ketchup, mustard, për shumë, mund t'i jidhim pak edhe mustard, apo ja? Po, mund t'i jidhim, po më të tepër do t'i shkonte ketchupi, se sepse mustarda ka dhe një shije tjetër dhe i largohet shumë shije të soja. Tani ti ketchupin po e hedh për një lloj balance, me sa po kuptoj unë, duhet një lloj balance për një lloj të kemi shumë djegse ndoshta edhe krip. Edhe më tepër si një lloj lidhje, të bëj të krijoj një salcë. Bukur. Unë them që e egzagjerove me këtë recetën që në mëngjes. Na hapi një orek këto ti ke vjen që nuk e kuptoj. Kjo pjata e parë që ne po servirim për ju, thjesht do ta lëm të marri edhe një val të fundit dhe më pas shumë, do të servirë. Shumë pak, sepse produktet janë skuqur. Ta montojmë, jemi gati? E hedhim në pjatë. Për montim. Nuk ka nevojë për montim, kam përshtypjen, është pjatë artizana. Po. Madje unë them ta kishim ngrënë në tigan, kemi parë që edhe në tigan. Kemi parë që hapën me vetëm në tigan. Dhe kështu ka nisur dita sot në shtëpinë tonë. Nëse keni sucuk në shtëpi, nga ato që miqt ju kanë sjellë nga Kosova, dhe në përmarkete keni sa të duash, por kur ta sjellin nga Kosova apo jo, Flor, është kur e kanë sjellë ekas. Do të vetë si privilegjuar, thua që a ma ka sjellë miku nga Kosova, nga Prizreni ose nga Gjakova dhe është nga ata të mirë të parë. Se tani në tregun shqiptar gjendet çdo gjë.
Çdo gjë, të gjitha i kemi. Po se si ndihesh kur thua që ma ka sjell Valoni për shembull gazetari jon, ma solli nga Prizreni kësaj. Ky ishte thelbi. Bukur. Ja ku i kemi. Dhe jam i bindur që kjo tava i shkon më së miri, tava tas, le ta quajmë, i shkon më së miri montimit të kësaj pjate. Do ishte tepër po ta vinim në një pjatë. Mund ta hyjmë në një tavë bakë, më thonë. Do i shkon shumë natyrshëm. Çanta pra është, e gjitha janë perime thjesht të cilat kanë kaluar me ketçapin dhe sojan. Ajo i ka dhënë një shije dhe një pamje tjetër recetës së Kelvianit. Të lumshin duart, Kelvian, jam i bindur që sot do të shijojmë gatime shumë të mira, përveç se do të na shijoni ju nëpërmjet ekranit, do shijojmë edhe ne mbasi të mbarojmë të emision, duke qenë se pas kemi sot receta fantastike. Si provohet sujuku? Është momenti që ta ndjekim nëpërmjet klipit. Kosova njihet për traditën e bërjes së sujukut. Ne këtu kemi ardhur në qytetin e Pejës dhe së bashku me mua është Fatos Gashi, i cili prej vitesh të themi se e ka tani më traditë prodhimin e sujukut. Fatos, faleminderit për pritjen. Mirësisht, mirësisht. Unë ambar i qoftë se ju kapëm duke bërë sujukut. Atë Fatos, fillimisht na thuaj prej sa kohë merreni ju me prodhimin e sujukut? Me prodhimin e sujukut merremi nga viti 79. Faktikisht, baba im është marrë me këtë punë dhe e gjithë familja pastaj. Se e ka paga shumë prej ardhjen së gjuku? Nga ka ardhën? Nga Turqia që e kemi mësuar, apo e kanë shqiptarë? Shqiptarët e kanë traditë të bëjnë, ose së gjukë shtëpjak, si i thojnë, e gjithë Kosova, bëhet nga mishi i Lopës. I Lopës? Po. Bëhet edhe nga mishat e tjerë, nga kafshët e tjera, apo vetëm nga i Lopës? Jo, vetëm nga i Lopës. Vetëm nga i Lopës? Po, të ne në peje vetëm nga mishi i Lopës. Në më thonë për të dalaj cilësori? Për të dalaj cilësori, ashtu që du të qenë sujuk i pejes, ne që i thojmë. Atëherë Fatos, pa umbur kohë të fillojmë pak me procesit, nga tregosh gjithë procesin nga mishi e derit kur del sujuk. Mishi dhëtë jetë i shpatullë së parë, zakonisht, a i shkonë për së gjukë. Dhe pak nga britë e shpatullës, për të dalë të amonë së gjukë i pejesë. Duhet të ketë edhe pak i ndyrë, mës të bëhet i gjithë pa i ndyrë, sepse i ndyra e ashtë të në lezetin. Ashtë të kjo është edhe për të përbaluar dimën kjo vjami? Po. Se sujuku bëhet më shumë në dimën? Më shumë në dimën. Në dimën. Edhe konsumohet më shumë? Konsumohet më tepër në dimën. Duhet të bluhet vetëm një herë. Një herë? Një herë. Pse ka raste që bluhet edhe dy herë? Edhe dy herë e bluhet. Po pse duhet vetëm një herë të bluhet? Që të dali më i mirë, më si të dali më i mirë dhe duhet me qenë i bluhet pak më trash. Për para shumë viteve të regojnë vjetrit, që është bërë me copat mishit. Është struktuar me këtë sotë. Nuk ka pas mjetë. Në mënyrë artizanale? Në mënyrë artizanale. Ne e kemi për cilë ato, po... Ta shime teknologjinë e rritë. Ta shime teknologjinë e rritë, pa e ashtu. Fik. Pra, Fatos, kjo ishte copa e fundit për të bërë 10 kg shqipa, da? Për të bërë 10 kg shqipa. Dhe do nga tregojsh dhe të procesin. Po. Nga këtu? Nga këtu. I marim? Ne marim e masim. Bëjmë edhe matjen. Edhe matjen. Nga 12 kg. 12 kg e 600 gram. Po nuk përbën do një problem kjo? Jo, nuk përbën se tepsia i ka 2 kg e... A, dhe tepsi. Ashtu. Po 10 kg. Ta shi ku shkojmë? Ta shkojmë të mbushja, të përzirja mishit. Që është në laborator? Po është në laborator këtu, të përpunimi i sujukit ku bëhet. E hullim në mikser. Edhe pastaj vim me përbërësit. Dhe këto është momenti tani për të hedhur këto erëzat e tjera. Po,
po. Para se të filloj me përzirje, na trego për bërësit që duen për sojuku. Për këtë 10 kg që për 10 kg që duen 3 kg kep të qëruara, 200 gram kryp, 50 gram piper i kuq, 150 gram biber me farë, jo shumë i djekës, edhe 20 gram biber i zi. Fillimisht, që bëjmë? Fillimisht, e bluajmë qepën. E bluajmë qepën, ku e bluajmë? E bluajmë këtë makine këtu. Shqo? Êshtë fix, dhe më? Êshtë fix, 200 gram ka kjo ena. Qepët duhet të jenë pak më trash të bluara, por të dalë ma i lezeshme së gjukë. Dhe me thamë, nuk duhet të bluen shumë? Jo, ashtu im të bëhen ujë. Dhe fillimisht ja jenë qepën apo të... Fillimisht ja jenë qepën pas të jenë, sa. Okej, vazhdo, cesë. Patos, pasi hodhe qepën, tani, kë hedhim kripën apo? Tani vjen kripa. Vjen me rasi. Kripa e kuzhinës. Po. I bën matje gjithmonë, a? Po, matje gjithmonë. Jo matje me sy. Jo, matje me sy, jo. Jo. Që është 200 gram. Pas ta i vim biberi i zi. 25 gram, 20 gram. Më thonë, duhet t'ja hedhësh gjitha për bërësit para se të shkoj të bërësit përzirja? Po, gjitha për bërësit. Nuk e jetë duke përzirja? Jo, gjitha për bërësit, atëherë përzim. Atëherë kangelur? Kangelur, piper i kush, tu ka shumë. Kjo është receta jonë familjare. Në më thonë, po bojmë së gjukë shpije? Prej kohë, po bojmë së gjukë shpije. Po ku dalon fatos sujuku i shpis me sujukun e fabrikës që prodhova? Sujuku i shpis dalon pëse bëhet për mishit fresk. Sekretin e me? Jo, bëhet për mishit fresk, se pari sujuku i shtëpis, shtëpijak, bëhet për mishit fresk. I gjithë sekretin është të mishit? Të mishit, edhe të terja e sujuku. Edhe të këterja? Po, të këterja, se kjo sujuk duhet të teret të 72 orë. Do shkojnë pas të janë të imandi ku e për një terjë? Për 6 orë. Për 6 orë? Po. Për ato është industrial. Ullim më dhe shtë. Në farë 150 gram. Ta është vjenë për zirja. Duhet të përzihet së paku 5 minuta. 5 minuta së paku? Së paku, deri në 10 minuta. Deri sa të mërat në gjyrën e specës pakar. Atëherë ne, për të kaluar procesin, e pamë se qëfar duhet i hidhe, qëfar, e kemi këtu atë të gashmën. Po, të gashmën e kemi këtu. Këtu është aji momenti që ka kaluar në përgjithë fazat. Ka kaluar procedurën, po. Këtu është momenti kur po bëhet mbushja. Po bëhet mbushja e së gjukë. Qëfar është kjo? Këto janë zorë ljupe, ose vici. Zakonisht ne i marim të viciave, se zorë e ljupës është pak ma e trash, këto të viciave janë pak ma të hollë, dimenzionet ma të hollë. Edhe bëhet ma i shishëm. Po këto pastrohen? Këto pastrohen, janë të pastruara, ne i marim shtu të gashme. Nuk i pastrojmë, se për para janë pastru vetë me dorë. Po ne sot nuk i përdorim, përdorim të gashme. Tani më i merë një të gashme, të më thënë i bleni, janë gati të pastruara. Qunat dhe të vazhdojnë edhe pak mbushin, të shojmë se si funksionon mbushja.
Ato sapo pam edhe përfundimin e mbushjes së sugjukut. Pas këtij procesi, cili është hapi tjetër? Pas këtij procesi vjen varja e sugjukut. Varja këtu dhe pastaj? Varja këtu dhe pastaj me timosi poshtë. Poshtë, do të shkojmë ta shohim edhe poshtë. Po. Timosin. Shkojmë, do shkojmë. Më parë ti vendosim këto këtu? Ti vendosim këto këtu. Nuk ka ndonjë rëndësi sa duhet të jenë larg njëra tjetrës për të... Ka pak rëndësi, se nuk duhet të jenë kështu të ngjitura, se nuk terë nuk ju hynajri, nuk ju jenë të tësia, duhet të jenë pak sa më larg, ashtu. Dhe më thonë, ka që distancë? Parafërsisht, ka që distancë? 5 cm. Një gjysht ose 2 neve. Okej. Okay. Tani Vatos e sollum nga lart, e sollum me ashensor këtu poshtë së zonë. Po. Është momenti kur e fut në furrë. Kur e fusim në furrë. Në furrë. Nga këtu e fusim në furrë. Ta çojmë te furra dhe pastaj do na thuash sa duhet të qëndrojë. Po. Këtu është furra, Vatos, a? Po, këtu është furra. Në më thani, bënë rënditje të gjithë... Këtu bëhet rënditje të gjithë së gjukut. Pastaj lehet të kulohet një dy orë. Kështu të kuloj? Po të kuloj. Atër mas dy orë e filloj me zjarin. E thani me zjarin? E thani me zjarin, me druta avut. Jo me këshu, me tjetër gjatë. Në mënyrë naturale. Në mënyrë gjithë mon në mënyrë... Gjithë në mënyrë naturale. Fatos, pas e lëm dy orë të kuloj si shte dhe vetë, sa duhet të bëhet së gjuku? Sa duhet... Së gjuku i duhet 72 orë. 72 orë? Të jeti gëtëshëm për të... Për të ngrënë. Dhe në brënda këtyre 72 orëve, vjen e kontrolon ko pas kohë për të parë se është bërë? Po, vi e kontroloj të në kohë. Pas 72 orësh, është i gatshëm direkt për konsum? Është i gatshëm direkt për konsum. Zakonisht trajtohet termikisht, pjeket. Zakonisht ashtu e hajnë të pjekun. Po, pas 72 orëve mundesh edhe të kështu përse gjallit hajtë. Fatos tani e mbyllëm derën. Edhe pas 72 orësh kjo do jetë gati. Në çfarë temperature duhet të jetë? Në temperaturë 30 deri 35 gradë. 30? Zakonisht, po. 30 gradë deri 35 të jetë nxehtësia e dhomës. Jo nxehtësia e produktit. Po kontrollet i bëni të mishit të sugjukut. Po. Janë gjithë ato kontrolluara. Ashtu janë. Me teknolog me në agjencionin e veterinarisë të Kosovës janë të Atëherë ne do të shkojmë edhe lart për të marrë një plan se si është, si duket sugjuku përfundimtar. Fatos, shumë faleminderit. Faleminderit edhe për ju. Shpresoj që të kemi dhënë atyre që e konsumojnë sadopak sugjukun, të kemi dhënë idenë se si bëhet dhe si prodhohet sugjuku. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.